Dhe shpadel si me thonë rola, ka ka dal nuk hinë ma fjala 30 vjetë kalum me ishala. Me thonë menja nga banë mirë. Sepse votën shes në lirë e ngrojmë votën me 5.004 vjetë sholat në ndilë. Edhe shpejt pëndonë mrapa. Shkojmë protesta, demonstrata, dikush djegi, dikush shonë, uj e gazë turmën shpërdanë, ku shpërne e bëthën se qonë. Dy partijnë sheshi kanë mrelë, tjetërin hunë darki për cjellë, 30 vetë në burgi për drelë. Kishke ligjin këtu ka shtetë, kujtë jam bajtë vinë nese prepë. Nuk vinë ma se ardë prandvera. Në vinë fati prepë të dera dhe kena me të dratë. Një këj popullë, ma nuk zjellë. Bëllë kam frikë se të shpaj vjellë. E në vend tonëve ka pisër. Tonë bashkit i vunën visër, kërë dy mushje ka i minisër, dy të ratjerve undron vend sa mu duke se ke prima. 7-8 vjetit e shubonën. Kur dy tjerve u vunë me kamën, sepse ndore pat me fatin, kur në të rezbul me madhjatin, hos me salën dë vunën kërëtën e i plasë zotit e dësët, dy thonë sala hisu ramës, i ramë vedit në një kamës. Bota dzerë si statistik, jem si kom tu plak për dit. Sna ka plak rama e sala, por u plak me najnë e rama. Një dit rama me, me marë pensionin, dy unë rallë me matë tensionin, katë dit me matë tamponin, një avë rështë me banë vizitat, tri unë rallë me pagu dritat, gjo pa rallë nuk ka Shqipnia, vetën pizzat vjen të shpia. Bire dit, më pasë thoni me 4 orë kam nëjnë trafik, tonë për të qinë rama ikë. Për i pare shkujnë qinë fjallë, tonë minisat futën rallë, së futën rallë me matë tampona, futën rallë me vjellë miliona, edhe të shtehen fukara, me pyt kushtojnë smurë me gjantë, tonë për tasin rama roft, na thojnë ne, zoti unë një moftë, një monë zoti asë Allahi, ku ja fut poplit sakrahi. Te shpëmylli me këtë pravën, veç me dek, sta të zemë kushralën. Me fur drejt rama s'ka fajtë, kërë minister sa shpëllaj. Veç për ne ashtu kurit në përbot të lypë për dit, ka do të shkojnë i hapet dera, vjenë Tiron me milionera, e të shpothëm nuk është sekret, bosh ka hi për këtë milet, diskuton me deputetas kërkush nuk jathën fjallën likë për gjysi donë me balën. Pa të fudhrena pa hesap të i premtu për gjdo fushat, vene punët kam me hap. E nga ka zonë tonë vesevdoja, 100 vetë rinë të isoja, me bajt krakon në shporet mramët në shpi me 2000 lekë. Ramë me ty të shëm du do. Kur për jetë mas posh në ma për 8 vjetës ke ba kur gjanë, një ditë mirë se kanë pa, shumë ma mirë kemë kod doktorit të shmety që është në prizorit. Spat me ku, me Johan ku. Spat me vend ku me punu, zdite kur me në drejtu, as një lekës ta ke pagu, së në as malë kënë me predërën. Tesh nuk ke për qashet porë. Për ty unit kishë në ngurë. Ishtë në bon breshen për tokë, zoti malë dafmi në Europë, punujt fort nuk rrinë kultuk, edhe një në mojnë me bukë. Me ju bon thire, kam dëshirë, rrini jashtë se i një mirë, se kush me djerë s'ka bon e parë, nash i këtej të del një farë, se një prunsh i lekt me thasë, një këtë vend dikush të rasë. Tesh me më falë se fortu zgjata, kam marak mda ambasada, këtu në Shqipëri e ka një fatë, për 3 vjetë bahen rahatë, që për ne mundohen fort, kusht paguj një dalin zët, mu largu e kanë me hal, thojnë pa zonë peshku në mal. Por me zonë së bjenë për shtatë, shkujnë pa zonë asë një bërcak. Tesh në bafte me mërpërënia me i krama e pandemia, me marë fërm lirë shumë Shqipnia, që të fillojnë një vit nërshimesh, me shku tonë në kutit votimesh, bile heret papi i kafen që mizdit të këpusin qafen, të kuptojnë me popull sluhet, të hanën rama, shkojnë e të rohet.